Shërbesa e klerikëve tan. Emision me At Grigor Pelushin. Aleluia. Himnoni Zotin se Zoti është i mirë. Psalmini emrit të Tij se është i mirë. Aleluia. Se Zoti zgjodhi për vete Jakovin, Izraelin për thesar të vet. Aleluia. Se unë e di që Zoti është i marë, dhe Zoti në është mbi gjithëni. Mis Radio Sngjallje, sot kemi udhëtuar drejt qytetit Elbasanit, dhe konkretisht ndodhemi në kishën e bukur të Shën Athanasit. Dua të bëj me dije se kjo kishë në kohët e fundit është zbukuruar dhe tani ndodhemi këtu në mbrëmje dhe ka një pamje të mrekullueshme, kështu që për të gjithë dëgjuesit tanë që kemi këtu në qytetin Elbasanit, juftoj që të vini ta shikoni nga afër këtë kishë kaq të bukur që ndodhet në qytetin tuaj. Sot ndodhemi me At Gjergji Trebicka, një nga klerikët e parë të kishës sonë ortodokse, i cili prej vitesh shërben në këtë kishë. Pyetja e parë që doja t'u bëja ishte të dim diçka, si vendoset që të bëheshit klerik, sepse ju nindër të parët. Përshëndetje, unë si çdo pjesëtar tjetër i kishës, edhe unë në rinin time të hershme, kam pasur dëshirën, pasionin, për kishën dhe për klerin. Kujtoj kur isha i vogël, se unë familjen e kam kaluar në Korçë, pra gjyshe dhe gjyshe të misit si çdo i vogël, dhe atje jam njohur me kishën, me fenë dhe me besimin tonë ortodoks. Gjyshen time e thonin Aleksandra, ose si që thonin shkurt, nënë Sanda, dhe gjyshen time Dionis, nga babaj. Kërse nga nëna, Thanas e thonin gjyshen time të nënës, dhe Doksi e qonin gjyshen time nga mamaja. Kështu pra, si që thashe, ishi një pasion, një diçka e brëndë shmetimja, që kultivoj, që kur erdi koha, ajo që faqë, edhe unë mora vendimin e duhur. Familje juaj, A Gjergji jeton dhe këtu në Elbasan, apo ju erdi këtu në këtë qytet? Babaj tim ka qenë ushtarak, me gradë madhore, shefi Gjenjos, së brigadës e Gjenjos në Elbasanit, edhe si që dihet, reparti Gjenjos lëviste shumë, se kuptohet që mërëse me ndërtime, me ura, me tunele, me gjera fabrikata të ndryshme dhe fortifikata, Gjenjo i kishtë ato. Dhe lëvizi nga i qytet, nga i qytet tjetër. Kam lindur në Elbasan, jam rritur në Korçë. Në Korçë ka lindur një motër tjetër, kemi vajtur në Vlorë. Kemi ndenjur atë 2 vjetë, ka lindur një motër. Erdhëm prapë në Elbasan dhe kam lindur një motër tjetër. Pra At Gjergji është djali vetëm me 3 motra. Me baban, gjithmonë shakën, në natime ka qenë e thjeshtë, roba qepse, punonte në shtetë për nevojat tona. Edhe ishte viti, A Gjergji, kur ju vendosët që të ndiqni të shkollën? Kur kam qenë dhe në punë, unë kam qenë në dizenjo, pranë drejtorisë metalurgjisë, projektimit të detajeve të ndryshme të modeleve. Dhe atje kemi qenë në drejtorinë asaj, kam qenë dhe unë. Kjo ishte diçka që ju sardëm për para, një diçka e brëndshme, që unë e prisnja, për Zoti e dha, në basë demokracisë, u vu demokracia, u lejua feja, dhe unë e mora vendimin që atere, do shkëputem, edhe u shkëputa për një herë, bërë dokumentat, pra në zyres në tjera, dhe filluam shkollën. Edhe në fakt, A Gjergji, flasim për ato vite kur të gjithë mundoheshin të rindë që të largoheshin sa më parë nga vendi dhe ju vendosët që të zgjidhin këtë rrugë për të bëshit klerik në kishën tonë ortodokse. Unuroj Zotin, razë parë, falenderoj që diçka e brendshme imja, një besim imi i hershëm, më në fund realizua. Neve si që dimë, në filluam shkollën, që me 92-shin, me shkurt, me mbajmen me 7 shkurt e 92-shit, kur atere, për herë të parë hedhi si eksark. Fortumria tonë, Josia, i vëzotë Anastasi.
Edhe kemi qenë ke hotel Liria, atë ku ishte një farë që kishte mbetur një mesë që nga pushtuesit, në ato të thonë dhomët e bashkëtisura, pa libra, pa fletore, ku i thonë. Një ishte një fillim, si thua, gjithmonë fillimi është i vështirë me gjithmonë, por ka qenë një sakrificë e madhe, edhe për ne, po edhe për të gjithë ata profesorët, ata murgjit që na erdhën në mësuan në mësim, edhe për kryepiskopin vetë, që në një vend të panjohur, të vish e të hapësh dyert, edhe të drejtosh një klerë, domethënë nxënës, njerëz, domethënë që vinin nga profesione të ndryshme, e ti futesh tamam në rrugën e Zotit, në rrugën e së vërtetës, e ti mësosh e ti akomodosh në ato vendet, ka qenë shumë e vështirë. Edhe patër ju mbaruat pasaj shkollën në çfarë viti? Në 94 ne kemi mbaruar atëherë, si ishte fillimi, për nevojat e emergjence. Siç e thatë edhe juve, unë jam nga priftërinë e parë. Edhe kemi qenë deri rreth 65 veta. Mi po koha bën të vetëm, si ta ishe për shoshiti, dhe mbetëm 55. Nga këta ndoshta pasaj më vonë, 55 flasë nga të të parët. Pasaj ndoshta dhe u bëndë 50, po, aqë mbetëm. Pasaj, filluam, edhem në shkollë, vazhduam dhe maruar në të 94. Si sa 92-shin, këtu ishin nevojat e vëgjente, ishin shumë të vështira, për si gjithë ne, se edhe ne kishin familje, sakrificë ka fikon gjithë, por detyra domethënë ajo, si thonë, merita më e madhe, e të gjithë ne i jepet kryepiskopit tonë të dashur, i Zot, kryepiskopit tonë. Në fakt, Gjergji, dua t'u pyes edhe për këtë. Unë në fakt, me kolegët e mi, me klerikët e rinj të kishës sonë ortodokse, realisht vlerësojmë gjithë punën tuaj, vendosmërinë tuaj, i qëndruat pranë kishës në momentet e para, në momente realisht të vështira. Por si kanë qenë ato vite, Gjergji, mbani mend, si ka qenë ardhja e kryepiskopit në Shqipëri, ato vite të vështira? Shumë, ne unë së ditëm, dhe më thënë edhe vetë, me gjithë atë rëmuj, me gjithë atë prandjekje, si të thuash, kemi patur ne të gjithë, po si do mos kryepiskopit që kur hedhin që në fillim, që më kryon disa organizata, disa pakënaqësi në çdo rreth, si që kemi ne në Shqipëri, si ka të që tak, celule, gjera, që jo, erdi ky, e pse erdi, e kush e pranoj, e si e pranoj, e shumë sirje të ikin, së kemi punë me atë, neve kishën e domë ortodoksë ato kefale, kryepiskopi Anastasë është grek, ne nuk e domë, të vi një tjetër, anë e këte, u bënë thire deri në Amerikë. Dhe kur vjen puna pasaj, kujtohet edhe ajo, shumë përndjekje. Po dhe ne në Elbasanët, ne në përndisin në thoni, ju jeni të shqitur ke greku. Ju rini për dy leka, rini atë se keni frise, nuk keni me që mbani familjen, fanda jeni të ashtu, ja ka vënë tjetëri e të zgjedhën bikurisë. Mirë, por ne ishim të vendosur, i vendosur që dhe kryepiskopi, edhe ja ku jemi. Dhe ka kaluar shumë vite në fakt, a Gjergji, si mendoni për këtë zgjedhje, ja vleti kjo zgjedhje? Ne se ja vleti, neve, si të atë juve, ne nga jemi të parët, edhe shumë të tjetë do vinë bas nesh, jeta vazhdonë, por këto janë kujtimi me gjithmen, por më kujtojt edhe kujtimi i 92-shit, ku kemi qenë në katedralin në undjëllëzimi, ke kisha vjetër, ku hedhi kryepiskopi që të besoj e fronzimi tia, edhe me kërë ndamë në ato dy grupet, neve po, akses, të tjerë thonin të iki, edhe ka qeni me gjithment një situatë shumë e vështirës. Po kjo situatë e vështirë, mi po fitoj e drejta, fitoj e vërteta. Besimi në ortodoks, ne ishim të rrethuar dhe ishim të gatshëm që të sakrifikonim me gjithment dhe të gjithë ishim për krah kryepiskopit tonë të nderuar i Zotit. Anastasit, e të gjithë sritëm me një gojë, Aksios. Ju ishtë atje atë ditë? Po, kam qenë atje. Ne ishim për kanë që dhe puna ti është shumë fërëzën se njëri me horizont të masë. Që që unë jam priftë i bërë sashën 192-shin. E mbalë mëndatën, patrë? 7 të më ka qenë ditë e u logut.
E diela. Kur se harroj, dita ulogut, po, e diela ulogut. Edhe ka qenë dita 17 prill. Edhe në basë, për nevojt e vërgjente, se kisha nevoj, neve u bëm duke studiuash, u bërë edhe prift, akoma, pa marruash, në 92-shin, po në 92-shin, ka ardhur kryepiskopi i Mzot, për të ndje ti, kryepiskopi Anasas, ka ardhur në Elbasan, në 15 gusht të 95, unë jam bërë prift. Fati im ka qenë që kam punuar me një prift të vjetër që kanë vjetur atje, nga të parët, që kone luftës, një atë Spiroveli. Kam punuar me të nga vitin 92, dhe 95. Pasa përndia e mori pranë, dhe unë, si të thuash, me bekim një krye përshkopit fortunisë të ti, unë jam bërë prift dhe jam bërë si të thuash se nuk kisha tere, dhe vëndës, se nuk kishin përshkop, as mitropolit, jam bërë si dhe vëndës i mitropolisë, dhe në thonë si mi që ishe unë i pari, edhe isha si kryet. Ju jeni prifti pari Elbasanit? Pa tjetër, jam prifti Elbasanit. Edhe kjo më jepë një vëgjim në jotë më për më në masi, por më jepë një vlerë të mësën të shtuar kërë i thonë që du t'imi më të përgjeshëm dhe është, e kam si krenari që kam marrë bekimin e fortumërisë të ti. Edhe dhe në sotë në vazhdojmë në rrugën që Zotin atësaktoj edhe orientimet edhe prosit që në ka dhenë kërë e përshkopit tonë inderuash. Unë kam shërbyen në sasit sashë në kishën e Shëmërisë, ke Kalaja në 92-shin, atje ka qenë atë Spiroveli. Kisha e Shënkollit, nuk ishte filluar fare për ndërtuar, e filluar, në marojnë më vonë në të shtatën. Neve, si që morë vesë atere që në ndodhë një incident, e din të gjithë, nuk është nevoja të që ta kujtojmë, ishte fatkesi e madhe edhe ajo për ne për kishën tonë, por ja që në të gjera që ndodhin, edhe, por jetë a vazhdonë, ne kemi lartë Zotin, kemi krye peshkopin, themi që një ditë do dalë e vërteta. Ne themi jemi besim plot që ajo kishë më në fund, ajo është kishë ortodoksa të kifale e Shqipërisë, është e kishë son, por përmbarimi edhe shteti, edhe Ministria e Trashëgimisë Kulturore, më në fund do të ne japin. Edhe ajo kishë, nesër pas nesër do jetë në duart e popullit besimtar ortodoks. Do t'i rikthehet komunitetit. Kishët tonë, gjithmonë kishët ortodoksa të fale me në krye i Zot krye peshkopit. E rëndësishme është që të gjithë atë gjergji kanë kuptuar që ajo që ndodhi ishte një gabim realisht edhe lusim Zotin që të kthehet sa më parë, të kthehet në të jetë aksesueshme për komunitetin tonë. E, ti thamë, kisha nuk ishte ndërtuar dhe kisha e Shëthanasit ishte pa çati. Kisha e Shëthanasit ishte rënoi për të natyrë. Ishte rënoi. Edhe këtu ka qenë ferma, ka qenë këtu një fermë që me ullinte, me gjerët, me vreshët që ka patur këtu lartë. Është ferma, këtu lartë ka qenë, edhe këtu futëshim pesticide të ndryshme, pra në nevojtë të fermës, të ndryshme dhe futëshim baktia. Ka qenë me di, me dhe në me di. Putët të ty e pasati, me në këshu, pislek, në më thënë, hanë me dy porta, ku shumë dhe ku shumë dilte, një shtëpi pa njëri. Edhe kjo kishë u restaurua nga kryepiskopi Anastas? E, këtu neve me qati kemi bërë mishën e parë pa qati, pa mure, pa pisë, me gjera, me pesticide, me të mbetit e baktive, të ndryshme, kemi bërë mishën e parë. Pasa me ndimën dhe me dëshirë, me forcën e kryepiskopi, do më thënë me besimin tonë, dhe me ndimën e ti, kjo kishë u restaurua, po thuise nga e para, tre qëreku i kësa do më thënë. Është renovim, po thuj se i gjithë. Edhe kjo kishë nisi shërbesën, patër që u bë? Ose kjo kemi shëri, do më thamë, shërbesën ka rinësur në vitin 95, që kur lërgun që ndi, ne edhe në këtu. Edhe në këtu, të pasopa dhe sa, kjo rindërsoshe, dhe ne bënimish me sakrificë, me skela të ndërtuar të ngritur lartë, kurse neve bënimishën, një sakrificë e madhe. Edhe besimtarët ju ndoqen patër pas? Edhe ndoqen pas. Edhe sot, si që shikoni, kohët kanë ndryshuar, kanë evoluar. Kisha se shikoni është një kishe shumë e bukur si nga jashtë i nga brenda. Së fundi patër është bërë vërtet e bukur. Edhe me ato freskët e saj, do marri pamjen e saj, pastaj pastaj madhështore ajo që sot është e bukur. Thank you.
Por është një fat i madh për ne që në krye të kësaj gjithë kishës tonë ortodokse kemi njëri që merr vesh nga gjithë anët një vizion të madh, largpamës, dashamirës, edhe një bujar dhe një me një dashuri të madhe për komunitetin ortodoks, pse jo edhe për gjithë popullin. Atë duan të gjithë. Emri i kryepiskopit mbahet edhe do mbahet shumë gjatë. Si njëri që i ka shërbyer kësaj kishe e që ndërtoj të kishen nga themelet. Jo vetëm kishen tonë, të Shtëthanautit, të Shkënkollit, apo kishet edhe Elbasanit, apo të gjitha Shqipërisë. Kjo vetëm nga puna dhe larkëpamësi e ti, e palodhur, e këti njeriu të madh për ne. A Djergji, ju jeni një klerik i martuar, sa fëmijë keni? Unë kam dy fëmijë, një djalë e quaj Marko, edhe vajzën Helena. Ti uroj. Dhe tani ata janë? Kam një dashi kote fundit, zoti na kënaqi, na bëri edhe një fëmijë të vogël. Ta keni me jetë. Shumë faleminderit. Edhe emrin e ka Nipi? Nipi ka Alex. Tak zot. Kështu që me ndihmën e Zotit, me besimin tek ai, me forcën që ne e parë dhe me mësimet e larta të gjitha që na i me dashurinë e tij që na jep i madhi Zot edhe kryepiskopin e nderuar, ne besojmë do ecim përpara. Siç e dini, do thonë në rreth Elbasanit nuk ka patur mitropolit. Por ta vite përpara, ne vë bëmë dhe mitropolit, si fillim edhe si peshkop, për të në ndihmuar, i Zotë Andoni, por ladri Zotit, Zotit i gjoj fjallën tonë, dëshirën tonë, e të gjithë besimtarve, që edhe ky rreth, ky qark, e donte një bari, që të ndihmonte në punët e kishës, u dhe heqës, shpirtërash. Edhe u bë, dhe më thënë, dëshirë në plësua, parë disa viteve, edhe tuk e këne, i mëzotë Andoni. Edhe këj, si që janë të gjithë peshkopët, njëri shumë pozitiv, popullë e do, a i në do, në respektonë, në nderojmë, edhe njëri pregatitur, dhe në orientonë, asus, si që orienton një bari i mirë, tufën e ti. Edhe këj për neve, të ishte një bekim, që në kryet për rrethin Elbasanit, pra të Elbasanit, shpatët e Libratit, u zgjodh i mëzotë Andoni. Neve gjithmonë, është një bekim për ne, për kishën tonë, që në kryet e kishës, a jeti një njëri i pregatitur, një njëri i dashur, i respektuar, që të dëgjon, të kupton, dhe mund të diskutojmë shumë gjëra në lidhje me kishën. A Gjergji, sa e vështirë është jesh një klerik në kishën ortodokse? Si ta them, mund të çdo punë ka vështirësitë e vet. Dikush nga larg e shikon që e di punë thjesht. Sikur nuk bëhet ditë asgjë. Diçka e fshehë, diçka e si thuash nën hije. Po nuk është ashtu. Po të afrohesh e të jesh pranë një prifti, apo preferime, apo murgjive, e pranë kishës, pranë saj anë shpirtërore, do të kuptosh vetë, do më thënë që punë e vështirë e danë e priftit nuk është ashosh. Punë e priftit nuk je me laiku e njëriu që ikën nga të duash, brejtë nga të duash me kutin mirë fjallës, por bënë si të duash, ngrije si të duash, por puna krejkës të puna ushtarakut. Do të kesh besim, do të jesh i bindur, do të zbatosh ligjin, haj që të për ligjit e Perëndis, që vetë Zotin i ka shkruar. Kështu që aq i bukur është si, thuash, ne jemi misionar, nuk më themi se jemi, ne jemi punëtor të Krishtit, punëtor të e Zotit, shërbëtor të Zotit. E si të tjilë e duhet të bindimi në shdo gje. Ka sakrifica, ka mohime të ndryshme. Pra si që thashë, nuk mund të bësh atë si një shdo laik. Mund t'i falë shdo gje, por neve do t'jeni shumë të kujdesu. Si shtuat në ungjillin tonë, dikur shkruat, që puna klerikut e si puna ti asaj shpisë të ndërtuar në majtë malit, në i kodrë, që është e bardhë. E të gjithë sytë i kanë kja jo, të venë sytë. Pa, për gjithë sytë janë kene, neve do t'jemi shumë të kujdesu, shumë të përmbajtur, shumë të dashur, në çdo fjalë që lëshojmë, edhe si ecim, edhe si veprojmë,
neve dhe jemi në sytë, si thuash, fokusimin e disë syve të njerëzve. Për mirë, pandaj puna pritit është të provon në nga shumë gjera dhe është shumë kujdes. Që mos ketë të datë kalbur se nuk njëllot vetëm tënde, si gjeq për shëmbull. Po më përfajsoj një komunitet. Kështu një, fajsoj dhe më thënë dhe ajo e kejtë dhe më thënë syri, dhe më thënë shajtë komuniteti. Nuk është qajtë gjergji, apo filani, apo fisteku. Unë jam përfajsoj një njëri të si, pra një kleri në ortodoksi. Institucionin tim, përfajsoj një kryepeshkop, një kish. Kështu që nuk është ka që kolla, dhe shumë, shumë e vështirë. A gjergji edhe diçka për aktivitetin e norisuaj këtu në Shënthanas? Po, edhe në aktivitet të kishën tonë, ne kemi rinin, që merim me atë, me ledhime, me shkrime, me kompjutur, me gjutuaj. Kemi një dhomë edukimi dhe ku, ku mlidhemi të gjithë rinia, është do të prepte, ku bëjmë atë lutje tonë. Kemi të vejdit, parashkollor ose përshkollor. Kemi edhe një dhomë të vogël këtu që kur me lezime dhe me piktura, me gjera, me aktivitete të ndryshme. Kur janë këto kampe të verore, po që të kuptohet, neve kemi ngritur si në Gjinësh, apo në Shënjon Vladimirës. Kampe të ndryshme, me aktivitete të ndryshme për qytete. Apo këtu, edhe kombinojmë. Kemi edhe këshillin, dhe më thënë, atë komunitetin, si thosh, të grave, ortodoksi, kur në shumë raste, edhe ne, edhe të tjerë qytete, bëjmë atë gëshetimin me tyre vinë, edhe ju ikim, japim ide tona, problemet tona, të gjitha që ne mund të ju japim në tyre dhe mund të marim nga ta gjëra të ndryshme. Kështu që kisha jone është në aktivitet të gjithanshëm. Si me rinit, si me grupën e vogël, si me gratë, edhe kudo në si preferim. Edhe në çdo takim apo në çdo aktivitet, gjithmonë si të kuptohet, prifti duhet të jetë atje si bariu që i drejton, edhe që tregon dashurinë e tij atërore shpirtërore. A gjergje edhe një pyetje të fundit, me qenë se ju jeni ndër klerikët e partë të kishës ortodokse, si e kujtoni, apo si e shikoni, si kanë evoluar gjërat në gjithë këto vite që kur erdhi kryepiskopi në fillim dhe deri tani, me pak fjalë shkurtimisht për mbindjen dhe veprën e kryepiskopit në gjithë këto vite? Faleminderit për pyetjen që më drejtuat. Po kjo që të flasësh për kryepiskopin ton, do një ditë i natë dimri, edhe nuk i mbaron dot. Nuk e them këtë për kaluar radhën, por në gjithmend është një diçka e madhe. Veprat e kryepiskopit duken dhe janë të prekshme. Unë mendoj vetëm në Elbasan, pa le të gjithë në rrethet, ne kemi thënë në gjithë Shqipërinë, nga një vend i varfër, nga një vend i domethënë i persekutuar, domethënë nga të gjithë drejtimet, sidomos edhe nga feja, që ishin prishur të gjithë kultet fetare, edhe kleri, do më thënë, ishin shaje tuan që kisha fatin unë të arria një nga ta, po të tjetë ishin këshu, ne ishin nga të parë që edhe, si thash, gjithdo gjithë ishin shkatrush, gjithdo gjithë e rënuash, nga tja filoje, nga tja më shumë, vetëm të vitësh i sytë dhe nuk ishte të meri masë, nuk është shumë. Mirë po, fatin unë, që në krye të kishës, Patriarkana Ekumenike, në dërgoj fatë i një madhë, një njëri me përmasa të mëdha, një nga të gjitha drejtimet i pregatitur, si me gjuhë të huaja, me teologjinë, me... ka një, do më thënë, një bagazh të madhë, do më thënë. Edhe mendime ti besoj që është bekim e gjithmen nga Zoti, që në erdi në krye të kishës tonë këj njëri, me fatë. Edhe si thashtë, dhe më thamë, e filluan nga zeroja, nga gërmadha, nga kishat. Me qindra kishat duheshin rregulluar, duheshin mërmetuar të që mbetën, të tjetë duheshin bërë nga e para, të tjera të kishin nevojë të ndryshme, po duhet të hapur shkolla
si sa dhe kryepeshkopi që i vurin si të madhe shkollës, sa ajo që ti nxjerr kleriket, psaltët, ajo mëson diturin, pa diturin nuk mund të ikësh më. Edhe kryepeshkopi ynë si i ditur që erdhi domethënë me atë horizont të madh, formoi atë shkollën e parë që ajo seminari ton teologjik dhe pasa më në fund që ngritën gjithë shkollat ku donë në botit në Shqipëri për vajzat, për djemët, edhe seminar, domethënë edhe akademia ortodokse që është në Shënablash, që është një gjë madhe. Kanë ngritur të gjitha hindrat, kanë ngritur dhe se tha kryepeshkopi tha që të mbahet një kishë ose që të mbahet një shtet do ekonominë. Ekonomia është e para. Edhe ai i thonim shumë këtu zëm, që kisha jonë të ketë një ekonomi të fortë, nesër pas nesër, apo ja, të tërë dhe i nga kjo botë, ashtu që thare kërë përshkopi në takimin tonë në kleriku laikë që mbajtë ambasambleja. Pra ndaj thatë që mbajtë një kishë duhet një ekonomi edhe një shtetë që tjeti përmbarët gjithmonë ekonomia. Pra ndaj me ka dhënë ca gjëra të ndryshme, ka bërë objekte të ndryshme, palatet të ndryshme që ka dhënë me hyrje dëmëtë me qira, e tremor centralin e vogël që është atje, akademinë, shkollat të ndryshme që pregatisin si vajzat si djemët, e kështu me rapale, kishat të ndërtuara, të restauruara, që nga themelet, pa ndimin ati, pa forcen ati madhore, zorëse do të bëshin këto gjëra. Pra na i themun një falenderim, e një bekim të madh të japin këti njëriut. Kush nuk e nje, flet gabim për atë që nuk e nje. Por ne që e njohim nga afër, që kemi prekur dhe më thënë zërin, sytë e ti, shpirtin e ti, dashurin e ti, po ta njështë një këti njëri, atër do me ndërë ndryshe, do flisje ndryshe. Isha në një manastir, rastësisht qëlloj, edhe ishe një huaj, një prift, nuk e di, që Madrid, nga Greqia, edhe më tha dy fjalë, edhe ishe shumë të përtetë, për kryepeshkopin tonë. Dhe gjoni këto, tha. Zëdini, tha, që kryepeshkopi tuaj, tha, edhe toni bashkë, tha, do të keni njëri të masë, tha. E shfat për ju, me gjithë men, po, i tha, me, nuk e diskutojnë fare. Edhe, tha, ky e shtaman, tha, një e një qëtitës, një shëntori gjallë, dhurat nga Perëndia. Ky është kryepeshkopi i nderuar, i Zot Anastas. Mbani me atë të jo nga unë, po me gjithë mendë është një njëri i shëntëruar. Zori masë i vjen një populli edhe një kishe njëri i tilë si ky. I formuar nga të gjithë anët, ja ka dhenë Zotit të gjitha këti njëri jo. Këtë du të gjithë njërdit. Pandaj unë nuk më bedhe dhjetë tjetër, jam shumë kënaqur me këtë intervistë, ju falenderoj shumë për ardhen tuaj dhe ju uroj kishën sonë. Kryepeshkopi tonë të dashur, politumëtërisë e ti, kryepeshkopi Anastas, një jetë gjatë me paqe dhe shumë lavdi. Për shumë vjetë, o krye Zotë. Edhe ne Algjergji ju urojmë vite të gjata dhe të kemi këtu në këtë kishë të bekuar të shërbeni pranë njerëzve, pranë të gjithëve, duke shërbyer si një klerik i denjë një kishës sonë ortodokse. Faleminderit ju. Dëgjuat Shërbesa e klerikëve tan. Emision me At Grigor Pelushin. Të shtëpisë së Perëndisë ton. Aleluja. Himnoni Zotin se Zoti është i mirë. Psalmini emrit të Tij se është i mirë. Aleluja. Se Zoti zgjodhi për vete Jakovin, Izraelin për fesar të vet, aliluja. Se unë e di që Zoti është i madh.